Investimi për ndërtimin e një pjese të segmentit Elbasan-Cërrik rrezikon shëmbjen e rreth 20 shtëpive në lagjën Topçias të njësisë administrative Shingjergj në Elbasan. Sipas banorëve të zonës, që pas fillimit të ndërtimit të rrugës në këtë zonë ka patur shëmbje toke. Banorët thonë se rrëshqitja u është afruar ndjeshëm banesave, ndërsa mbi 1 hektar tokë bujqësore ka dalë jashtë përdorimit. Ata shprehen se kanë njoftuar inxhinierët e firmës për rrezikun, por askush nuk ka marrë në konsiderat këtë shqetësim. Të vi të shikoj gjendjen tonë këtu, unë kam 34 vjetë në këtë lagje dhe e di shumë mirë këtë lagje si është këtu. Toka këtu s'ka pasur më përpara shembje toke. Kemi prekur 20 familje që kemi gjithë troje shpjeshtu. Këtu nuk kam bërë analizat e tokës asnjë për atë projekt që e bërë. Që e lutem shtetit edhe firmës të bëjnë dorë. Pronarët e shtëpive i bëjnë thirrje për ndërhyrje Ministrit të Transporteve Edmond Haxhinasto, pasi shprehen se jo vetëm që nuk janë kompensuar për sipërfaqen e zënë nga rruga, por tani janë në rrezik edhe banesat e tyre. Plus tokës që morën që kishte projekt shteti me fjalë, tashi këtu ka ikur edhe gati 1 hektar tokë që avidhos ka ikur fare me fjalë, që nuk rregullohet dot më, se kjo ka ikur pse 4 orë kaq. Filloi për demrëmë edhe akoma ikën. Akoma s'ka zonë vend tokë me fjalë. Në botë. Sa filloi rruga me fjalë? Kjo rrëshqitje.